votime të voton një senandan fitore rilindjes me Edi Rama kryeministër, fitore! Bashkëqytetarë të Dibrës, unë jam një përfaqësues i fermerëve Dibran, përfaqësues i bujqësisë Dibrane. Siç e dini ju, qeveria demokratike e ka tandisi fshatin ton në skamje, mjerim, tani po e bën edhe presion politik për të kërcënuar mendimin ekonomike. Ajo i rriti çmimin e naftës, i rriti inputet çmimin e inputeve bujqësore, e rënoi bujqësinë, e lë pa ujë. Prandaj, për të rimkëmbur bujqësinë dhe fshatin e Dibrës, votoni Partinë Socialiste, votoni Edi Ramën, kryeministër. Berisha nuk ka më fuqi, ai duhet të dalë në pension. Fitore, fitore, fitore! Dhe tani, le dëmtojmë së bashku, Hashim Doma! Të dashur vëllezër dhe motra, unë jam sot këtu me ju për të përcjellë fitoren e klasit tonë, fitoren e Partisë Socialiste, fitoren e me Edi Ramën kryeministër. Votoni Partisë Socialiste, votoni numri 9. Rilindje, rilindje, rilindje. Fitore, fitore të gjithëve. Për Partinë Socialiste dhe për Edi Ramën! Partia Socialiste është e vetmja që ka një program për rinin shqiptare, është e vetmja që të në mbështet në çdo hap. Prandaj, vota e jonë 23 qeshor është për Partinë Socialiste, votori 29, Sali Berisha nuk ka vota kam! Jam krenar që ndodhëm para jush si pjesë e ekipit të rejtidit. Votoni numër 29 dhe t'i kthejmë dignitetin dhe nderin Dibrës e në mërkamur në 23 vjetë. Fitore, fitore, fitore! Përshëndetje miqë, unë jam Sinan Pira, i takoj shpresës të invalidve, asaj shpresës që kryeministri i vendit e ka katandisur si mos më keq, duke i hequr të gjitha subvencionet që i ka takuar me ligj. Ai erdhi të latimojnë e Edi Ramën të votojnë për numrin 24, por ti katrat të cilat e kërë gjenës. Unë e kom një zgjidhje, miq, kam dhe një kërkesë. Për të ndonë fund të gjitha halëve dhe dërtëve tona, juftoj që të keni zhjidhe duhet, zhjidhe ashtu nëmë 29. Votoni Edi Ramën kryeministër, votoni rinitje, konta Dibra, rinitje, fitore! Dhe të një letëtojmë Hasan Teni! Përshëndetje Dibra, Dibra e vogël dhe Dibra e madhe. Përshëndetje nga lura në korab, nga korabi në dogë se deri në trim. Përshëndetje të vasem nga mati, vendi që prodhoj barutin dhe të adikim të dy së bashku në kutin e votimit, të mbushim plot, plot për i linje në kompërtare. Jo më kotë, Edi Rama kryeministre ka zhjetë ekipin e Dibrës me element të stikatur. Për ekonominë e varfër të Dibrës, ka zgjedhë profesor Cani, ka më të mirë të ekonomisë qiptare.
Po për t'i eqë njollat e drejtësis, ka zhjetë ullësi mane. Po të ndretin, ka lënë mu për pjesë heshte e pjesë të kalbura të sistemi të Salim Berishës me bisturin time. E dhe njerë, urime, mos arroni me 23 shorë, numri 29, atë imi të gjithë së bashku, Edi Rama, kryeministër, faleminderit Dibra. Përshëndetje Dibra ime. Ne arsimtarët jemi të shmitar të varfërisë, të rënimit ekonomisë, të praktikjes së qytetarëve, fëmijëve dhe arsimimit të tyre. Sali Berisha kujtohet për shkollat tona në rast të mitingjesh, dhe atëhera i cilët dulqa me ne, da i unë sot jam për një obligim shumë të madhë, jam për të votuar për partin dhe për programin e saj, që nesër më jep një jetë më të mirë. Më 23 qershor, më 23 qershor, unë do të votoj për Partinë Socialiste, për Rilindjen, për Edi Raman, kryeministër. Sali Berisha, nuk ka takat, ajo shilodhu, a i duhet të shkojnë në shtëpi. Fitore, votoni për numri 29. Dhe tani le të ftojmë së bashku Ulsi Manja! Tungja tjeta Tiprane e Tipran, tungja tjeta Rini e Tiprës, tungja tjeta Tipër! Një popull i vuajtur kërkon liri, dhe Tipra sot nga kyshesh i ktheu lirin. Bashkë qytetarë të mi, Tipran, ju sot i kthyt të sheshi erën e munguar të pninove, sepse ka 8 vjet, era e pninove ishte përzier me erën e korupcionit Tipër. Rini e Tiprës, merëni në dorë fatet tuaja, ti përson nga Tipra këto i të pësos, këto hektut. Votoj Partinë Socialiste, votoj me Edi Ramën kryeministër, mikun e Tiprës e gjithë Shqipërisë. Vlezër, ju sot e stituat frikën dhe ju ftoj që deri me 8:23, mos thini një minutë gjumë, këto ka marë fundë. Faleminderit, votoni Partinë Socialiste, Edi Rama kryeministër, votoni numri 29, faleminderit. Falenderoj nga zemra
mikpritjen tradicionale librane dhe ju premtoj që këtë mikpritje do ju ashpërblej shumë fish me shumë pun për Dibrën, për Bulqizën, për Mati. Jemi tradicionalisht ne Dibran, Bulqizak dhe Matian që kemi bërë histori, do të bëjmë histori, do të fitojmë 4 me 2, do të zgjedhim Edi Ramën kryeministër dhe do të bëjmë rrugën e armrit, atë rrugë që kur nuk u bë nga qoqëri e pamë. Fitore, fitore, fitore! Përshëndetje Dibra, unë jam Shemsi Prenqi, bashkë me qindra e mira për jush, për shtetën Partinë Demokratike në vitet 90, por Saniu trastoj Dibranën, Saniu trastoj Dibranën, Saniu mnodhi rënë vetës, hajtut të nga aftë dhe militantë, Saniu ju mbyllë derën, specialistëve, profesionistëve, ju mbylli derën intelektualve të ndershëm. Ne demokratët nuk do të votojmë ma si tifoz, ne demokratët nuk do të votojmë ma si militant. Prandaj, zgjau Dibër, griu Amat, edhe ti Buqiz, e përnatur Qirak, bashkoni të gjithë. Dile një pëtimin, që me votën tonë të rëndojmë regjimin. Pesa pes, pesa pes, njeri u me njerin, të përsam me votë ne Sultan Salin. Të përsam me votë ne Salin, Sultanin. Të shpëtojmë o vlezër edhe njerë votanin. Falë këtër të dyve, qau! Fitore, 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 votani numri 29, faleminderit. Dhe tani është momenti që të votojmë liderin e Partisë Socialiste, Edi Rama! Besuar, por që sot ky shesh do ishte mbushur kështu, këtë duhet vija këtu, ta shikoja nga këtu për ta besuar. Ju falenderoj nga zemra për këtë mikpritje të jashtëzakonshme. Ju falenderoj nga zemra për këtë energji të jashtëzakonshme që keni tërhur në këtë shesh. Ju falenderoj nga zemra për këtë mbështetje të jashtëzakonshme që ne po marrim dita ditës në Dibër, në Buqiz, në Mat, në të gjithë të qark, në këtë qark që për vitën e radhë i besoj Partisë Demokratike dhe që sot e gjen veten të braktisur, të rënuar, të izoluar.
jam jashtëzakonisht i mrekulluar nga kjo pamje. Pamja nga këtu është jashtëzakonshme dhe kjo pamje është një përgjegjësi shumë e madhe për mua, për gjithë ne, për gjitha zotimet që kemi marrë, për Tiprën dhe që do t'i bëjmë realitet duke filluar nga rruga e Arbrit. Tipra nuk do t'jetë më e izoluar. Tipra nuk do t'jetë më e praktisur. Rënimin Tipër do t'dalet në 23 qëshor me numërin 29, numërin e pekuar të çlirimit Shqipërisë, numërin që do çliroj energjit dhe pasionet dhe jashtëzakonshme të këti populli për një rilindje të re shqiptare. Unë jam shumë krenar që ne në skuadrën e rilindjes për Tiprën kemi një nga ata tipranët që i japin Tiprës krenarin për bitë të tyre. Një nga ata ekonomistë që në rrugën e gjatë karierës tyre nuk kanë marrë jo njollë, po asë një hije. Një nga ata pjestarë familje sonë të madhe, socialiste dhe progresiste, që ka dhënë çfarë ka mundur pa kërkuar asnjëherë asgjë për vete, shkëlqim zanin. Dhe unë, ishte mi, jam i bindur, se me shkëlqimin në kryet skuadrës të lindjes, ne do të ndërtojmë programin e dur për zhvillimin e Tiprës. Ne do t'i japim qytetit Peshkopis, gjithë fshatrave për rreth, perspektivën e munguar dhe të mbyllur në gjithë të vite, nga një grup njerëzish që votën tuaj e kanë parë gjithmonë, sikur e kanë pasur në qepë, dhe e kanë harruar se ju për para se t'jeni zgjedhës, jeni njerëz. Unë jam shumë krenar që këtu në Tiprë ne kemi gjetur një pikë fort për të mbështetur. Një djalin tuaj, një njeri që ka studiuar drejtësi, ka luftuar për drejtësi dhe bashkë me ju do të sjell drejtësi sociale këtu në Tiprë. Drejtësi për ata që s'kan ujë për t'pirë dhe ujë është një drejtë njeriu. Drejtësi për ata që s'kan ujë për t'patitur tokën dhe ujë është një drejtë fermerit. Drejtësi për ata që s'kan para për t'shkuar dhe për t'marë kujdesin shëndetësor dhe kujdesin shëndetësor është një drejtë çdo qytetari. Unë jam shumë krenar që ne në skuadrën e rilindjes kemi doktorin e dur. Ata kanë doktorin e gabuar. E pra, të herë, sot Tipranë, sidomos Tipranët demokratë, Tipranët pa parti, Matianët demokrat, Matianët pa parti, Burqizake demokrat, Burqizake pa parti, kanë mundësi të votojnë doktorin e dur dhe mos të hedhin më votën për doktorin e gabuar. Ne, miqtë e mi, nuk kemi ardhur këtu për të treguar prallat.
ju e dini kush i tregon prada. Por, t'ju them drejtën, për para kësaj pamjet mrekullueshme, unë nuk dua t'ja prish shijen as njërit nga ju dhe as vetes, dhe s'dua t'ja përmend mas emrin. Ne, miqtë e mi, kemi një detyrë. Kemi detyrën historike të rilindim Shqipërinë duke i hapur rrugë çdo familje të zakonshme pavarësisht bindjeve partijake, pavarësisht destrës dhe prirjeve të secilit, pavarësisht krainës, pavarësisht se ku jetojnë në qytet apo në fshat. Sepse, të dashur miq, historia e një Shqipërie të përçar, historia e një tasie pa mbarim, historia e urrejtjes me steti ka sjell rënimin që ne do të ndarim në 23 qershor për të hapur rrugën e një historie të re, e një historie ku politika dhe qeveria njerëzit t'i shofi si njerëz dhe jo vetëm si zgjedhës. Lejoni, ju them, shumë thjesht diçka. Unë nuk e di çfarë janë pronarët e këtyre dyqaneve këtu. Ai mund t'jetë demokrat, ai mund t'jetë socialist, ai tjetri mund t'jetë paparti, a i tjetëri atje mund tjetë prap demokrat, por ama, për para se tjenë demokrat dhe socialist, janë njërës, janë familjar, janë prinder, janë qytetar, dhe mitë gjitha së bashku me këto, janë nga ata njërët zakonshëm të këti vëndi, që duan të fitoj njëtër me punë të ndeshme. E pra, ata meritoj një qeveri që t'i mbështes. Ata meritoj heqen e taksës biznesit vogën dhe ne dha heqen për në qindit. Ata meritoj për njësëfimin e tatimin të fitimin dhe ne dha për njësëmojnë tatimin e tyre të fitimin. Ata meritoj që qeverin t'a kenë në gra dhe jo të mbajnë pushtetin në qafë me ekonominë e tyre për tokë, dhe ne do t'ja ujapim qeverinë në kra që ekonomia e tyre të ngrihet në këmbë. Dhe kjo është arsyeja se ata të gjithë në 23 qershor nuk do të shkojnë në votim duke u nisur nga testra që kanë në xhep, por nga ndryshimi që mund të bëjnë me votën e tyre. Vota tek ata që kanë 8 vjetë që ju kanë kthyer kurrizin. Nuk sjell asgjë të re, vetëm rënim më teshëm. Vota tek numri 29 sjell çlirimin tuaj nga një pushtet i një grushti njerëzish dhe fillimin e një programi, programin tonë të rilindjes për të ulur taksat për 95% shqiptarëve. Jo të qimë kanë ardhur këto. Në atë godinë atje, ka familje që jetojnë, ka prindër, ka nëna dhe bavallarë. Nëna dhe bavallarë që mund t'jenë antare dhe antare të Partisë Demokratike. Po tërko, fëmijën e tyre e kanë në shkollën në të vjeqare. Dhe pytje e ime është shumë e thjeshtë. Qa do të bëjt njësë të regjëshorë? Do të majmë për si për rrezikun që në fund në vjeqares me këta që sot janë pushtet, fëmija e tyre tjetë një nga ty analfabetën, se këshu i nxjerrin këta, një nga ty analfabet, apo do shpëtojnë me vot fëmijën e tyre, që 15 vjeqare dhe nesër të mos jenë më si ata të sotin, viktima të një sistemi arsimor të kalbur, të korruptuar, të një sistemi arsimor që në 8 vjetë i shoqëroj mbasi sa më kishin mbaruar apetaren dhe sot i kanë nxjerë
57% analfabet funksional. Kjo është vota e prindërve që kanë fëmijët në shkollat nënveçare. Po prindrit që i kanë fëmijët gjimnaz, që të bëjmë? Do vazhdojnë, shikojnë, prallën me sy mbyllur, jo ëndrën me sy hapur, po prallën me sy mbyllur. Të quarjes të gjithëve në universitet, ku paratë e prindërve i thithin piramidat që prodhojnë diploma pa vlerë në të shumtën e herës, apo do t'i hapin rrugë një sistemi të ri, kur për të gjitha ata treja e tri që nuk shkojnë universitet, të ketë shkolla profesionale, të ketë zanate dhe të ketë punë përmes zanateve, punë përmes një rrugë që është rruga e gjitha vendeve të Bashkimit Evropian. E pra, këtu teza ime nuk është që demokratët bëhen socialistë. Teza ime është që demokratët të votojnë në radhë parë për interesin e tyre si njerëz, për interesin e tyre si prindër, për interesin e tyre si të reja dhe tri, për interesin e tyre si tregtar të vegjël, për interesin e tyre si të papun, si të papun që sot në sistemin shëndetësor të këtyre që rënuan Shqipërinë duhet paguajnë nëse duan që doktorit ju qëndet pranë kur u bie një smundje. Çfar doni? Doni shëndetësin si pas gjepit me parimin kur s'ka lek mos smuret, apo doni shëndetësin falas? Shëndetësia falas vjen vetëm me numrin 29, vetëm numrin 29, programi i rinjës shqiptare, shliron të gjithë ata që kur smuren duhet qesin shpin, qesin lopët, qesin baktin, të marim bërç për të marim kujdesin shëndetësor, sepse për këta që sot me votën besnike të demokratëve të zakonshëm e ka rënuar Shqipërinë, kujdesi shëndetësor është mallë që mblihet, kurse për ne është një drejtë që të la vendosim me vot në 23 qeshor. Unë jam shumë krenar që ne në 23 qeshor nuk do të marim vetëm besimin me vot të peshkopis, por do të marim dhe besimin e vot të maqedarës. Të maqedarës që ka 20 vjet që i shkon pas besnikrisht Partisë Demokratike dhe ka 20 vjet pa ujë. 20 vjet pa ujë. 20 vjet pa ujë. Dhe ne do të fitojmë në 23 qeshor edhe për Maqedarën dhe historia e ujit që është kthyer në një legjendë që e turpron këto që sot jeton në të vend, të cilit sot i ka dhënë burimet ujore më të pasura në Europë. Pas vetëm një vëndi, sot, vuan për uj, dhe vuan prej 20 vitesh, politikan që sa erë ka sjedhje turën nga populli dhe i thonë, dhe ju sjedhim uj, a thua se po sjedhin flori nga hëna, uj këtu, e ka lënë zoti apo natyra, ata janë përgjegjës, sepse e kanë penguar të vi, e ka penguar ujit të vi në shpi, e ka penguar ujit të vi në parcel. Legjenda e ujit do të mbyllet
në këto 4 vite që vinë. Çdo pore, besimin tuaj, dhe në çdo pore ndjej përgjegjësinë e jashtëzakonshme që kam për para jush. Unë, për këtë arsye, nuk ju tregoj prada, nuk ju premtoj mrekullira, unë nuk kam një shkop magjik, por unë kam bindjen se këtu mund t'ju sotohem si njëri nga ju, se me votën tuaj, për Partinë Socialiste, unë do t'i bëj hallet tuaja, hallet e mia, problemet tuaja, problemet e mia, dhe çdo familje e zakonshme e këtij vendi, në përpjekjen e vetë për dalë nga varfëria, për të mundur pabundësinë, për të pasur një jetë normale, do të më ketë në krah. Ne kemi një mesazh shumë thjesht. Në 23 qershor, kush e do akoma pushtetin qafë dhe familjen e vet për tokë, le të vazhdoj me rënimin. Kush e do qeverinë në krah dhe familjen e vet në këmbë, me punë dhe para fituara nga puna, ka vetëm një rrugë, programin e rilindjes shqiptare. Është programi i Partisë Socialiste, por nuk është një program vetëm për socialistët. Është programi i Partisë Socialiste për një rilindje shqiptare për gjithë shqiptarët. Me shumë pasion, dëshirë, respekt, mirënjohje, falënderim, më lejoni që të përtas sot tani këtu rrëf populli i Dibrës. Rrëfshin Dibranët dhe Dibranët e mençur që si që tonë t'japin ujë në bishtë lugës dhe shpresoj se në 23 qershor me votën e tyre do të tregojnë mençurinë e madhe të shkëputjes nga rruga e rënimit dhe të bashkimit në rrugën e rilindjes. Rrofshin vajzat dhe gratë e mrekullueshme, nënat dhe motrat e Dibrës. Lavdi të gjithë atyre fermerve që rrobaten dhe nuk dorëzohen. Dita për ta po vjen, uji për ta po vjen, shteti për ta po vjen, dalja nga varfëria për ta po vjen. Edhe pak ditë dhe koha do të provoj se puna është rruga e vetme për të rritur lart dignitetin e çdo familje dhe të këtij kombi.
Shteti, me që katraqishu jo është i lodhur dhe si mjetë do të ma, po të adhurojmë të Dibrës, që të rilindisht Dibrën, pe gjithë Shqipërinë, rilindje, rilindje!